prive. Qytetarët e Pëdujevës së mërgjimtar të premtën mbrëmjen ndaluar në teatrin Avdush Hasani. Aty aktorat në Mlaku do zhvilloj stand-up komedinë e tij të parë si një dhuratë për vendasit e tij. Salon bush plot. Munguan miqë të aktorit që edhe mund të priteshin, por për aq kohë sa publiku që e prezent masivisht, kjo s'luaj tiral. Me një vënesë të shkurtër, nisi shfaqja në të cilën për mbi 40 minuta, publiku zor se do e mbante të qeshurën. Për gjatë minutave të stand-up komedis do prekeshin shumë çështje të realitetit të familjeve shqiptare. Mune kur ka dek një grua këshive, u pa të topi një femme. Ko, ju në menata që pëkoj pra brune këshive, anë i koj që për femme. Që të një ato, më pa gjinë që atras te për mirë. Oshtë interesant që këtë... Pa fulle më pak për dek se këm qef të budalakira të qëkullore mi harrube një herë për gjithë mund. A vëdhen, e kini po të gratë budalakia dy që shbohet. Jena të dy bijat. Ullin këtë, njën është ajo bia, ullet për para që të, të i presin, ajo bia këtë, kje din komplet që shudek, se kje budalica këtë e vetë që shudek, pa me do. E kje bia këtë është që ndona ditën herë e bujtje, me kërë e klasë të këtë. Se veqoj nëmë, pëse ti e ke... Vjen ajo gru e këshive. Ajo gru e këshive që nuk i interesën se që shka dek, për ato, për interesën a më s'ka dek që shë ka kje zmingën e vetë. Se si t'jen... Me të mbaruar vëshuan kërkesat për fotografi e urimet. Adnanin vetë të dytin e ndalën për emocionet. Edhe me gjasë me mësafirën ma speciale që i murë Duart Rukitje të nështë ta matë fort, a nona? E vërtet, për që ta e kumar nona për menzirë Duart Rukitje. Është hera parë që po bëjë stand-up komedi, pak stresuse, për arsyse edhe ka qëllu në kohën e sezonës kur na jemi në mahinjë familjare. Jemi tut pak me puna e zonit, për arsyse këtë pa zonë nuk banë. Po kalu mire, po të dhjo besoj që atmosfera ke shumë okej. Kësë stand-up e kom njës bashkë me një Lapjan timin këto, një regjisorë dhe skenarist të mirë, dhe më thonë e ka shkru tekstin edhe regjine ka bo. Kemi, qësh me thonë, jemi dashuru në punën edhe nuk e di që ka këna me bo të tashtetutje që kemi kryje provat e sanës, se kemi kalu të për mirë edhe në prova edhe gjithë shka kemi pas bashkënim shumë të mirë. E kom pritë, ndër e kom pas me bo një stand-up komedi edhe arrita që ta bëj. Besoj që tash publiku e vlerësona ke mira ke keq, jam ja ke me thonë që ashtu që shka thonë regjisori me bo, nështë aty kun ja kum hush, po mbi gjitha qëllimi jam e konë kitë publik me bo me kesh, ato ja rritan, nështë aty kun kemi gabu, po është gabim që i falit. I preke ko gjatë do fenomene, po më interesën sa keni diskutu, që ka me përfshi, që ka jo, se bonë një fashëtitje në aktualitetin Kosovar, prej gurbeqarve të motelet, do më thonë keni farë, prekje tona fka pak? Jemi mundu me prej kohëve tona diçka që sot nuk i kemi ato, unë mundova me humor mi të regu, kemi prej këtë dukuri negative që nuk jenë të hishme sot që ato i kemi, po tash i kemi, koha i bën me konë, nasi aktor do të qesim në pa dhe të thojmë, ato pak nasi që nuk është mirë që i kemi. Me Agushin, thëmë drejten, 20 ditë, jemi taku, kemi pi kafe edhe 20 dit e kemi pas ka një stand-up komedi si kje sot. Do me thonë, shumë kemi prej, shumë kemi hjek, dit për dit kemi pru sanë treja, dit për dit ka prua i sanë treja, dit për dit kom prune sanë treja. Problemi maj malë ka qenë qka me lanë. Se do me thonë, ka qeni dit që nuk e harroj që për në me u lodhëm. Qka po lojmë, zgatë kësë stand-upi dy orë, mbi gjitha unë edhe nifna për spontanitetin që e kom, edhe me spontanitet shkoj kënë tri orë nështa, po arritëm që t'i nalëm këto tema që a i patëm, pa tema kritika, pa tema me kesh, edhe po besoj që qëllimi i kretë kësa i është që këta kanë qesh, a i është që unë më vjenë shumë mirë, këto pjesë tjera, falim e regjisorën, zdi sanë si e miktuhitë. Sofin, kësa herë e le mas përdës, a? Po, për arsy se Sofin e këm, qysh me thonë, Sofin e këm fatën jetë. Dhe me thonë, unë jem aj që, dhe me thonë, Sofin jam ka rritë shumë. Dhe me thonë, roli Sofies jam ka rritë shumë, është rëllë që e dojnë gjithë dhe nështëta, Sofin jam ka prua dhe në këtë stand-up. është roli që e du vetë mas shumëti, po roli që ma dojnë mas shumëti edhe qëmoj ekstrem shumë, bitë gjitha parafimin që në gjithë vetë si Adnan, e
edhe me rolin e sefis kushkrimtar si më qenë gjesë. Dhe më thonë, e qmoj, i qmoj ato tesha se më ka e buk me hongër ato tesha, vazhdojnë më mdonë me hongër buk, edhe du shumë, edhe falë sofis, po gjithmonë, zoti, e tajpë një tropolin ku kime këthy edhe kime bo një rol që e dojnë gjithë edhe të me jetu me rol. Shqy që jëmë shumë i lumëtur edhe shumë i knoqen që arrita sëdon, se do mos arrita në teatrën e Podujeves, këtu ku jëmë rritë, vazhdoj me jetu bashkë me nonën në shpi, arrita që para familjarëve të mi, para halaf mija, para qikav tajgjës, para shumë lapjanve që une dalën s'ken, ish pak stresuse, po ja arrita që emocionet ti mbylli, ti mshefi edhe te kalzoj matë mire. Po buon thuj se 20 vjetë që ketë publiku i Kosovës, kesh më humorin tonë, po më intereson, a e konë që shtu prej fmi, prej vogël, na shtak përgjigjen, matë mirë na jep nonën në këtë rast, atë nonë e au konë që shtu gjithë që është i gjalli hareshëm. U konë edhe i vogël kur u konë që shtu si hëmëres, na shti keme kesh, vëllke, gjithë shka u konë, ka pos prirje. Në shpe më së konë e kur që ka thonë për leje këtë punë, a personalisht te a ke përkro për fillimit, a në ashtë as vetë njerës ke besu që atë nani mundet mu bo? Kom përkro ha ju, kështu s'ko menu që i bëhët veç. Ka menu veç atë u mërë si mahalës, a pëtim? Atë pëlqej sët shfaqja? Shumë mirë, shumë mirë. Tash, një sen tjetër po më intereson që atë nani ka kry ko gjatë dësene, tash, si me thonë, edhe në karierën e vetë e boni dhe një stand-up komedi e dha një shfaqje para publikut qytetit vetë. A kina e kërkes tjetër atë ka, e ka me diçka Adnanit për me kry? Se me nërë të më martu për re, shetë që shetën tja, pak e ka më shpia? E dënë ke mirë që për të më martuhësh, me nëherë, qita a ka kja tjetër sa nuk thetë, se po menë që ke punë e martesës, nona e më është që haj që aty, apëtin, problemi është ton kena qef më martu, po martu me gjithë numrin ton, po ju më martu e mundaz, dhe më thonë që shpëndanë shumë sot, dhe më thonë martesa duhet është e shajt, unë e di që nona, si që dënon, ka qef për gjallën e vetë, po nuk është e kalajshme që me realizu ata, se problemi është që na jemi artista, po jemi artista thjesht, nuk jemi artista që jemi daltë miletit, dhe më thonë mu nuk më duhet një njëri i prishtë në kry, dhe më thonë nuk duhet një njëri shumë normal, kështu që për me gjithë atë një normal nuk ka që sështë, po na jemi muslimanë, na besojmë dhe Zoti është ai që vendosë një ditë që... Unë jem vlugën e sezonit, po besoj njona pja arsye pse vendosëm e bukët shfaqje për publikun e qytetit tonë, është fakti që jenë edhe mërgjimtarët këtu, është vera që i mbledh këtë mërgjimtarët në shpia në atë dhe. Qysh po shkon kjo puna me dasma, po më intereson se e përmene 50 dasma në sezon dhe? Mas përmene numra. Po, jëmë mëj me thonë lirisht pas këngëtarve, afrim me këta këngëtarë që i kemi, mendoj si humorist jëmë maj kërkumi. Dhe kur thëmë jem a i kërkumi, jem edhe humoristi ose komedioni që i kry punë mas shumë. Dhe me thonë, në darsëm nuk shkrej veshë si numër, po në darsëm mjë dha shëhret një cili këngëtari mirë. Dhe me thonë, kur dalë për i darsëme, la këgja shumë për me folë dasmorë. Dhe me thonë, bëj atmosferë, se rolin bërë me bëj atmosferë, se rol i gruzë që e dojnë edhe. Shtu që falim dhere gjithë ato familje që po besojnë humorin tim, po mënona me dhonë maksimumin tim, nuk është kalajshme për arsyse. Kur e kom marrë kësë stand-up, e kom ditë që kom e qëllu në sezon, po dashnia madhe për humorin, më ka bëhë që të punoj duplo dhe dhe sot me këtë rezultat. Për regjisorin Agush Mulliqi, puna me Adnanin sa ishte e letë ka qenë edhe sfiduese. Qef jam është me punu me aktorë që kam talent. Oftë knatësia me madhe kur aktorë të unë i kam talentum. Ka qenë një sfideri edhe për muë, po... Prekupimin kërësore kemi pas qëka po trajton kjo shfaqje. Edhe kemi vendus që prekupimet e shikuzve edhe na me trajtu këtë në skin. Pej reagimeve që i po mësonte, gjithë shka ke perfekt, që qeshërat kënë fantastike edhe kjo më boni mundje këtë gjamirë. Aktori njërë do vazhdoj punën me dasma teksa kjo stand-up komedi, definitivisht do mbetet kujtimi bukur i verës për të dhe të gjitha ta që salën në mbushën plotë.